e bëri shoferin serb të vendosë muzikë shqip modele shqiptare ndodh dhe papritura në shtetet e bashkuarat Amerikës. Modelja shqiptare, Lorena Haliti prej kohë shjeton në Amerikë, së fundmi ajo po përballet me një ngjarje të pazakont me kompanin Uber. Gjatë një shëtitje në rrugët e Amerikës, ajo ka kërkuar shoferit të kompanis të lëshoj disa këngë shqipe. Mirë po shoferi serb nuk e ka pritur mirë kërkesën e saj. Ai ka nisur një ankesë për kompanin, tek e cila i ka krahasuar shqiptarët me nazistët dhe pjestar të klanit KKK. Shoferi ka shkruar se modelja i kishte kërkuar të lëshonte muzikë të një populli që ata i ka shkelur dhe masakruar. Pas letrës së tij, kompania Uber ka bllokuar më njëherë llogarinë e modeles në Uber dhe Uber Eats. Kjo kompani ofron shërbime taksie si dhe dërgesa të ushqimeve. Lorena i ka shkruar kompanisë duke u shprehur se po mbështesin racizmin etnik dhe po e bllokojnë pas një hetim. Mirpajo ende nuk ka marrë një përgjigje. E bëra shoferin tim serb të dëgjonte muzikë shqipe, ka shkruar modelja në një status në Twitter.